Okej. Adi Krasta është nisur drejt fermës, aty ku do të ketë një moment shumë interesant me fermerët tanë. Ai ka përgatitur për secilin prej tyre nga një pyetje, përgjigja për të cilat duhet të zgjas vetëm 60 sekonda secili. Dhe do jetë një sprovë interesante për të mësuar pak më shumë mbi botë kuptimin dhe se si reagojnë kur pyeten me spec nga Krasta. Mirë, tani do të shkojmë sërish në fermë sepse kemi një tjetër diskutim për të bërë një diskutim që në fakt ka predominuar gjatë këtyre ditëve tek ferma jon, qoftë nga ana e Mozës, qoftë nga ana e fermerëve të tjerë. Zgjedhja e Visit si i preferuar i publikut në spektaklin e kaluar, natyrisht që nuk i ka lënë indiferent fermerët dhe kanë filluar që të bëjnë analizat e tyre, sepse dhe si ka ardhur kjo zgjedhje nga publiku në këtë moment pas shumë e shumë javësh kur Moza ishte e preferuara absolute. Shkojmë lutem në fermë. Atëherë, yje, jam sërish me ju, më dëgjoni? Po. Atëherë, kemi një diskutim interesant që do doja ta ndanim së bashku edhe me opinionistët tanë, edhe me të gjithë ju. Në spektaklin e kaluar, vendimi i publikut për të zgjedhur Visin si të preferuar në këtë pikë të lojës, ka ngjallur debate edhe brenda fermës, qoftë nga Visi, por edhe nga Moza dhe fermerët e tjerë. Shohim të klip dhe diskutojmë së bashku. Unë pinë mbronë. Unë pinë dhe në studio mbronë. Pyetja që shtrohet është kush do fitoj? Ai që luan për spektatorin apo ai që luan për veten, për t'i treguar spektatorit kodet që sistemi në fund fare i kërkon. Fitoria Visit ka dhënë një lloj qetësie këtu sepse shpresohet për një finalizim tjetër. Kjo është një shaka shumë interesante që më ka bërë të mendoj dhe të reflektoj. Duhet të shikojmë që ky sistemi i fermës a është në gjendje të hapi kodet apo në fund fare do t'i mbaj kodet të mbyllura. Edhe për Visin gëzohem se është djalë punëtor, pavarësisht se asnjëherë nuk më kam mbështet në të gjitha procedurat e vështira që kam kaluar. Ti të luaj me moralin shoqëror dhe del gjithmonë burri mirë. Ai votim për mua, unë kam mbyll ciklin tim, për mua me dal nesër, unë jam i fituar. Ky është qëllimi im, të jem unë 100%. Ma zgjedhje domethënë publikut, mas 60 ditësh, mas veprimeve të mia, unë jam i kryer. Gjërat që mund të ketë dhe njerëz që janë si ashtë si mrena, se kanë konceptin fare të performancës, se çfarë do të thotë një show. Po një njeri që e ka e di shumë mirë. Po unë kam hyrë me emrin Vis Pupa dhe do dal po me këtë emër. Kam risu shumë, bëj çik relaks dhe të vazhdoj, po punoj në një regjistër sigurt, më qytetar. Çka ka ndryshuar po? Sigurisht pati preferuar Visit do të shtullur shumë. Komplet. Parimi kryesor ka qenë me dhënë diçka, jo me marrë. Dhe me tregu që unë me këtë lloj jetese, me këtë lloj personaliteti, mund ka ecë një jetë. Ai do t'i qëndroj kodeve. Po pse kur një tu gjithkohon tu marr me kush do kujtja Vestër Komçën merresh ti, s'merresh ti me ato. Po s'më as këtu. Ja, i çfarë? Ke bërë rolin e përkeq kur ke bërë rolin e burrit. Po sepse ju rolin e keni në formë pejorative. Jo, unë s'e kam. Mu duk si e pa qartë, nuk dinte të ishte vetja apo të dhuronte një karakter për show. Quhet reality show, pra realiteti në një show. Ne gjithë numërojmë ditët dhe javët shkojmë në jetën normale, sepse këtu është një eksperiment. Jo për mua, për të tjerët. Pse është për ty eksperiment? Jo. Të bëj një pyetje, ke bërë një kontratë ti kur ke hyrë këtu? E ke bërë? Për të jetuar, bë kontratë me njëri ti? Kontrata më e madhe është kontrata morale që unë kam bërë me veten, fakti që kam bërë me bashkëjetu me tipa dhe karaktere të ndryshëm që jashtë ndoshta nuk do i kisha zgjedhur. Kjo është vërtet një reality show, por kjo nuk është jetë per se, që do të thotë jetë mirëfilli. Po mirë, unë këtë veten që bën këtë që quhet role, kam marr borxh, ku e gjeta unë? Nuk është pjesë e imja kjo. Po edhe ato që bëj unë në skenë, domethënë nuk i kam marr borxh, po janë karaktere tjera, si janë me emrin tim. Moza dhe disa të tjerë këtu kanë disa cilësi në jetë, të cilat unë nuk i kam, se s'kam dashur me i pas. Ma vdes Visi se është shumë pajisor kur trajtohen temat e të tjerëve dhe është shumë thumbus kur bëhet fjalë për atë vetë. Unë jam i lumtur që show dhe publiku pëlqejnë këtë që unë jam vërtet. Unë nuk mundohem me i pëlqy. Unë jam ky. Ti mund të fitosh çmim këtu, po humb shumë në jetë. Se lufta është e tmerrshme. Atëherë, ishte vetëm një përmbledhje e shkurtër, sepse ju keni bërë analizat tuaja dhe komentet tuaja, unë dua të ndalem te ajo që tha Visi. Moza tha ka disa cilësi këtu që unë nuk kam dashur t'i kem në jetë. A mund të të pyes specifikisht çfarë, Visi?
Fjalia ka vazhdu dhe ka qenë që dhe nuk ka, jo vetëm moza, ka qenë për gjithë, po aty ishte fjala moza. Pra, të gjithë njerëzit që janë rreth meje mund të kenë cilësi që unë nuk i kam se s'kam dash me i pas. Dhe nuk kanë cilësi që unë i kam, sepse kam dash me i pas dhe jam krenar që i kam. Po, a mund të tregosh pak më specifik se këto janë shumë përgjithshme, nuk e kuptoj. Jo, nuk është e përgjithshme, kjo është shumë e saktë me dash me e kuptu. Nuk e kuptoj dot, a mund ma shpjegosh? Specifikisht, unë kam zgjedhë të jem njetë a i që du me qenë. Pra, e di qa du dhe mundohem gjithë kohës të arri gjojnat e mia. Pavarësisht se a dukem bukur, a dukem keq, di që nuk i hykujt në hak, nuk prek njeri dhe vazhdoj rrugën time. Unë jam drejt rrugës time dhe në qofë se dikush këtë e vlerëson, është shumë gjë e mirë për mu. Dhe është miku im, qofse se vlerëson, ka jetën e vetë, vazhdojnë jetën e vetë, dhe më thënë, dhe nuk është afër meje, ka që shumë e thjeshtë. Moza, e kuptove? Me thënë drejtë, unë nuk e kisha shumë mendjen, sepse nuk kam do një qëllim për të krijuar divergjencë, sesa për të kuptuar dhe për të shpjeguar ku ndryshon një reality show nga një jetë normale për jashta. Për shumë, sa po humbëm një shok se ka biseduar një shok shumë të këndshëm, me thënë drejtën që ndeshi shumë. Edhe ende e kam impresionin e ti, pamjen, shisën, prekjen, që ishte e jashtëzakonshme. Edhe e përshëndes dhe i them me sinceritet që më erdhi thellësisht keq dhe akoma se kam përthithur që sonte s'do jem pranë shtratit me të. Dua një duar trokitje, se ishte shumë i mirë. Pa tjetër, po, shiko, në shtëpi vetë është, Dakor, po, unë kisha shansin ta kisha dhe 2 javë këtu në shtëpinë tonë, sepse, ku do dilja, mua që ta mbyll fare, a është rol, a s'është rol, kam 2 përgjigje. Përgjigja parë është që e ka thënë publiku se çfarë i pëlqente tek ajo që unë bëja dhe s'ka rëndësi si do t'ja vej këti fëmijë që unë bëra emrin, do t'ja vej jetova apo ishte rol. Përgjigja tjetër, po edhe ma jepni duar trokitje. Ma jepni, të e kërkoj. Përgjigja tjetër është që derisa unë nuk është se nëzoran këtu ndonjë njeri që do më shoqëroj mu gjithë jetën e do bëj therorin për mua, do thot eureka, moza, unë jam i jote, e tjerë, dhe unë do vazhdoj ato punë dhe ato halle që kam, mu m'intereson që si në arsim ati ku do shkoj, si në shpi ku do jap llogari për këto, se do jap është i lloj llogarie, se s'të le njeri pa të gërmu, të ngërmoj dhe komshit, mu m'intereson që unë kam qenë rol, se nuk qita në një gjë këtu, që të ndryshoj tabiatin tim, edhe të them, si që është martuar ajo zonjëza e bukur që e kam shumë qef, se ka shumë interesante ato komentet, që të them, unë e kalova cakun e rolit, hyra një jetë fenomenale, realizova pasionet dhe gjërat e mia, dhe me të vërtet i qita fundin se jetova edhe atë zonë që është opake, pra që nuk transpiron ke tjetri. Pra ndaj, ma bëni këtë nder, më leni ke këto përcaktime, në qofë se doni me ditë më shumë, unë vetë, kur kam mësu se qëfar është sistemi dhe qëfar është roli, dhe sa të mërshme ishte kjo gjë, unë ju them me sinceritet, ka qenë 2004-2006, unë gjdo ditë që studioja unë villja, se unë isha përfshirë tek njeriu, si cili shqiptar, kultura jonë ka një fjalë për shpirtin, nuk ka 2 si që ka perëndimi. Perëndimi shpirtin e ka shpirtin mental e ka esprit, po e them frëngjisht, shpirtin tjetër e ka atë që ta jep natyra, si themi ne na jep perenia. Dhe ky esprit ishte shumë i ngatarrum dhe shumë i tmerrshëm. Prandaj ka lufta, prandaj ka pilot që bombardojnë, prandaj ka vdekje, prandaj dhe komanda e rolit ishte, domethënë në gjitha fushat, riprodhimi i kodit, pa as edhe një diskutim, ndryshe ti humb atë vend që ke që ta vjet ta zë tjetri nesër. Pra unë e kam vujt vetë personalisht dhe s'du t'ja imponoj shqiptarve letrin kulturën e vetë, po her pas here e kanë provu nga historia në kurris se çfarë është kjo gjë. Pra, më lejoni që të rri në këtë tipizim që kësaj gjëje që unë prodhova për arsye të vetë produktit personal që marr, t'ja le emrin rol.
Si të duash ti? Sepse po të dalë, po mos ja lej këtë emër, po të them që unë kjo jam, e para do më vërsullin gjithë, unë kam bëj me student, kam bëj me icmur, më nga të roni punë kot, me konceptin perëndimor, kjo është rol, më besoni. Po qite në gjo më tepër, ke hyrë në aspektin fenomenal që ke bo pjesët e tua private, unë duke se s'kam dzjerë gjë. Kam dzjerë dhjom nga pleshti, ka ishtë di, me cilën kam bo një gjë shumë të madhe. Të pasaj do t'a kuptoni se cili kur të mbaroj firma për se cilin edhe do kuptoni se qëfar kontributi ka dhe njëri, qëfar kontributi ka dhe në tjetër. Unë nuk ju asem do të. Pse e ktheu tani? Pse e ktheu timonin tani? Por, ajo që unë doja të të pyesja, marrë shkas nga kjo që i the publikut ma ep një duar trokitje. Dua të të pyes, Moza. Pyto. Për ty, sa të rëndësishme janë duar trokitjet e publikut? Për mua është aspekt dashuria. Dhe ju e keni parë që për mua dashuria, eros, si se një duar trokitje është një eros, që hapet në hapësirë, në formë apladizmon, si i thonë ato, firje, duar trokitje, është emocion, është dashuri. Sigurisht për mua gjë më të rëndësishme se dashuria, base mund të jetë mund të duke tjerëve patologji, që që shkjo fejnë, prandaj dhe visi mund të thot që ato gjona mund të duket, po për te i dashuris, do me thonë, jo, nuk të gjykojmë, unë thjesht tash që si jemi të njëjtë dhe s'kemi po për ty, Vis, për ty sa të rëndësishme janë duar trokitjet e publikut? Unë duar trokitjet e publikut, kur unë bëj një show, janë shumë të rëndësishme, sepse të regon që ja kam arrit qëllimit dhe i kam knaq, kurse kur jam vetvetja dhe marrë duar trokitje për të qenit vetvetja, kjo është shkalla më e lartë e vlerësimit për mu nga publiku dhe falenderoj ashtë. Falenderoj. Romir, çfarë mendon ti? Jo, mund e Albana t'ja kthej pak interpelancën zotris. Roli në të gjithë kulturën qytetare është pjesë fundamentale i jetës. Roli i babait, e ke bë mirë se ke bë mirë. Rolin e bashkëshortit, e ke bë mirë se ke bë mirë. Prandaj po i them, nuk luhet me këto koncepte arkaike për të ngatëruar konceptet e një civilizimi që është në thelb mashkullor, sepse kryefamiljari është kryesori ende në botë, po përpiqen gratë shumë të fitojnë të njëjtat të drejta, nuk nga profilizimi e punës, po prap ka treguar që roli është jashtëzakonshëm në civilizimin modern, dhe pa rol nuk bëhet asgjë, dhe ka treguar, studimet tregojnë që askush nuk mund të shikoj vetveten e një personi deri në fund. Kjo është dogëm, sepse edhe vetvetja më vetvete ka një zonë jo transparente që nuk e shikon asnjëriu më i dashur. Dhe në qoftë se ne nuk i kuptojmë këto gjëra, nuk i dallojmë këto dallime që janë kaq të thjeshta, atëhere jemi paksa për të ardhur keq. Me këtë bie dakord. Prandaj, roli është pjesë, këtë rol që kam luajtur unë, se zotri e kanë duar trokitur në skena për rolet që i ka luajtur duke shkruar tekstet të tjerët, siç më tha mua. Jo, tekstet kam shkruajtur vetë gjithmonë. Më fal, më them, ma kanë sjell tjerë të gatshëm. Mua këtu s'ma ka sjell njëri, gjithçka ka qenë 100% e imja, puna që kam bërë dhe performanca tërësisht e imja, duke shfrytzuar në kuptimin më të ëmbël të fjalës marrëdhëniet me shokët, aty ku kam pas vazhdim në mënyrë të natyrshme, të bukur dhe intensive, prandaj dhe për këtë që iku më erdhi keq se kisha një vazhdim shumë të bukur me këtë, por duke ngatruar termat dhe kamufluar situatat, dhe po i them edhe një gjë tjetër, që i kemi diskutuar dhe me Ilirin, ishim kur bëm flamurin, aty pritëm që ky zotëri do të na jepte neve vlerësimin, sepse e bëm në kohë rekord, po ashtu e konceptova unë, ti s'mund dhe ja dha ndërhyshte shoku të vet 25 vjeçar Romirit, në një kohë kur edhe kundërshtarët tanë ishin koshient që e kishin bërë punën ashtu siç duhet në mënyrë simbolike dhe në kohë rekord. Absolutisht. Ajo është në bazë kapacitetit tim, unë aq kapacitet kam për të vlerësuar aq dhe e bona me shpirt. Ti tash se s'intereson ty është mohabet tjetër. Nuk ishte rastësore. Ashtu thua? Dhe këtu përfundoj me usta. Moza, unë nuk kam asgjë kundra te dhe kundra asnjërit, sepse jemi njerëz të Zotit, i sekond. Jemi njerëz të Zotit dhe çdo personazh, çdo karakter, çdo personalitet ka të drejtën të jetojë. Dhe unë po them që nuk jam në konkurrencë këtu me asnjë, pavarësisht se ky është një reality show, dhe jemi konkurrent në thojza,
por unë nga ana morale që unë kam hy dhe kam dash me dhonë këtë lloj mesazhi, me atë që ndodhi, unë e kam kry misionin tim, vazhdoj dal nesër, dal pas nesër, se ka problem fare. Jo, unë misionin tim do të mbaroj deri ditën e fundit që do jem këtu, sepse ky është misionin tim moral e kam kry, kaq. Dhe s'kam asgjë kundra teje, je në rume, respektu mu se di pse po. Morali me shekuj, më falë që të them. Morali me shekuj ka ndruar konturet e veta. Qytetërimi ka jetuar në gjini, kalojnë familje të madhe, nga familja madhe qift, kalojnë bashkëtes, i kaloj gjithë konturet. Më falë, nuk ka një moral të përgjithshëm total që përfshin gjithë shka. Më falë, më falë. Them që jam më i miri, më tjetër kush vendosi, më s'dola aty me thonë jam unë. Po, por ma va fjallën mua. Se kam bëllë interpelancën, sa i vazhdojnë. Po që interpelancë me moza të thejnë dhe unë dy lafe. Mua, gjithë kjo, për njerëzimin, më erdi, si një reflektim i thelluar, na qorientoj, kisha minuta gjumë të ashi, më ka unë kam nevoj të komunikoj dje. Po mirë me moza o shpirt, po ma dha fjallën mua, të them dhe unë dy lafe, pas e vazhdoti. Po mirë, thuj më zemër, dërsa pas ke ka zeks për të folë. Po jo më nuk kam zeko, unë po presë rallën, si gjithë. A mundem, Arbana, a mund t'i them dhe unë dy lafe? Nëse ka mbaruar Moza, mundesh. Moza ke mbaruar apo jo? Moza ke mbaruar, mbaroj e shpirt, s'ka problem, mund të presë. Desha të them që morali sot, edhe në Shqipërinë që duket ka që prapa mbetur, nuk ka konture të finalizuara, nuk ka modele të finalizuara, është në zhvillim dhe kjo është një mrekulli. Pra ndaj, në këtë aspekt, unë nuk jap një figurë statike, po jap një figurë dinamike dhe kam bërë zbulimet atila në këtë fush, si që janë. Zbulimi parë që bëra këtu, zbulimi parë. Më falë, zbulimi parë ishte me Olën, që më tha, unë nuk du burë me du, po du burë me jetu. Zbulimi i dytë ishte që dashuria është personi tretë, se kur fillova unë të afrohem, ajo e kuptoj që dashuria që e ka e rëndësishme. Tjetra, dashuria nuk ka fytyrë, arrita në fund. Dashuria është mënyrë. Zbulim, mas zbulimi, zbulimet e fundit, se kisha edhe një shumë të bukur me këtë që hiku, po me qënë se djaloshi kërkon fjallën dhe unë s'kisha dëshirë fare me folsonte, se me thonë drejton, jam në një pikë ku kam shumë nevoj të dëgjoj spektatorin, të dëgjoj komentusit, të dëgjoj ty, të dëgjoj votën. E kam shumë të nevojshme tani të dëgjoj. Atëhere, dëgjojmë pak Romirin dhe pastaj e ka fjallën Iliri, për cilin kam një pyetje të drejtë për drejtë.